me gremnet e pronë, pak as po... Qa me thonë, tash si cilë e ka atë shien e vetë, mendimin e vetë, për flok, mendoj që janë mjaftushëm i mbajnë bukur vajzat tona, flok të shë që shumë gjithmoni kanë nivel, grim të grimi pak, edhe të thoj që se më pëlqen i bojnë disa shumë të rritunat, të mdhaja, që s'dokën bukur, në gjithë më shkoj ka jo naturalja, bëne po më dokë natural bukur më dokë, jo ekstravagant në të keqe me shku ashto. Në shikim të parë, Mensure Pea të ja përshtypje në një vajze e të re. Mirë po, ajo tani është gjyshe e tre nipave. I kom dy mbesa edhe një nip. Sa e përmbushin të shtatë ta edhe, sa të bëjmë ndimin? Ndjesia ma e mire mundur e jetës është në qenë gjyshe. Unë për veti ndime është shumë krenare, shumë jam e lumtur me jetën që e kam. Unë mendoj se mjaftushëm janë, besoj në rast e kam që i sho bukur duken edhe knashna kur i sho. Besëm që shumë edhe di me dhonë kompliment, diçka kërë bukur unë e knashna. Minjere, u sa mirë për duke, minjere ashtu reagoj në të mirë, e në të keqe kur sho, i zdi qa me thonë, veç, të rekna dhe qaqë. Ka të ndryshme, e di që kom, me të vërtet kom komplimente, duke një zojnë, duke një bukur, duke një frizura, gjithmonë, ma shumë ju bjenë nësi. Mas pari si qona vetën e këshyre, që ka duna me bo, dhe soj me dalë gjithë në qytetë. Se është me rake, këtë kështë me t'leme. Rëndësi të veçantë i kushton gjithmonë pamjes së jashtme, dhe rrjedhimisht investon për të. Po i mendoj që duhet femna me mbajt vetën e mu duhet mirë, pse jo, kur ka mundësi, besoj që gjitha kanë mundësi me mbajt vetën edhe mu duhet mirë. Unë menoj se këtu të unë kur vinë, diqysh ju japi motiv për jetën dhe gjithmonë janë ato të knoqën atë, kërë më shojnë mu, bo mi qështë të flokë, si kur te, që shto vetullat, si kur ti, gjithmonë e kanë atë modelin. Unë thamë, unë dëna me si model për tjerat. Dhe besoj që të gjitha në të knoqë na me mu, kur vinë, se japin atë ndjesin, unë ju japin atë ndjesin, unë i mirë, unë i komat, dhe me konë shërbimi një veqë. Unë personalisht mesatare, nuk shpenzoj edhe shumë, po me pas ma shumë hala ma shumë kisha, besëm që po, nuk jam heq se kisha kursi, për duke heq se kisha kursi, për shëndet, për bukuri, për flok, për ftyr, për trup, për krejt, pse jo? Unë menoj që mundet me qenë ajo e duhur, asa duhet me ju përkushtu flokët, kemi të ndryshme për shamu, edhe dim me dhonë, mësim për qka duhet me përdorë, qka duhet me shfrytëzu, si për ftyrën, si për flokën, si për trupin. Edhe pse është 51 vjeçare dhe nuk ka bërë asnjë ndërhyrje estetike, nuk është kundër tyre. Jo, s'kam. Pa, jone nuk po di, tash janë raste që mund është me mbajt fëtyrën në gjdo lloj mënyre, mund është me mbajt edhe nëse i përkushtohesh natyral shumë, mundesh, po disa edhe po e gjenë atë njërën ma të letë me shku të këtë ato me bo, mbushje që apo di botok sa sene, edhe pse kur ka mundësi njëre me bo, di shka bukër, edhe ato e kësha thomë pse jo. Nështë ta pak ma vonë. Se jo, gjithmonë. Gjithmonë, për bukurin jam gjithmonë. Ndryshe, ajo tash e disa vite ushtron profesionin e grimerës. Këtu në këtë salon kom fillu që 18 vite.
A me zanot jam prej 17 viteve të mija, që shkom fillu me marë zanot. Pastaj ka qenë një kohë që kom pauzu, se fëmijët e vogël i kom pas, kom martu, çshto. Po pse pikërisht këtë profesion? Këtë e kom dorë gjithmonë. Këtë e kom pak si trashëgim, e kom prej hallës. Hallën e kom pas frizeret njoftën në Shkop, e ndjera tash, është veç. Më nuk është njëtë, edhe prej si fëmi, kemi shku shumë atje. Edhe aty jom rritë, mëj me thonë. Ajo gjithmonë, hajde, mesure, kape këto, kape ato, bëni kështu, bëni ashtu. Edhe mu prej që aty më ka shti me dasht këtë funë. Edhe mas nejna gradualisht të arë, edhe si fëmi e kom dasht, tjesht e kom dasht këtë funë, shumë. Me qefe e kom bërë. Madje ka dhe një mesazh për të gjitha zonjat në moshën e saj. Falenderonat e Zotit mas pare, që ma ka dhonë shëndetin, vullnetin, punën, fëmijët, pasurinë, gjithat mirat, e pse mës me qenë pozitive. Mirë është me qenë me mbajt vetën gjithmonë. Pse me lonë vetën keq për diçka, për punë të shtëpisë ose diçka që janë sekundare, primare vetja, e më pas ne të gjitha me rëndë shkojnë.